Një vit më parë, qytetet në shtetet e bashkuar a të mbyllen për shkak të pandemis, si pas Universitetit John Hopkins e cilin djek shpërtimin e virusit, që nga jo ko më shumë se gjusë milioni Amerikan kanë humbur jetën nga infekcionin, dërsa janë registruar gati 29 milion raste. Vëndi ka ndryshuar. Paketa e ndimës ekonomike prej 1.9 trilion dolarës e presidenti Joe Biden po përparon pas miratimit në Senat pa mështetjen e Republikanve. Projekti ligj tani kalon për miratim në dhomën e përfaqësuesve. Një vaksin e tret, ajo e kompanisë Johnson Johnson, po shpërndajet në gjithë vëndin, pasasaj Pfizer, BioNTech dhe Moderna. Por ka shqetsime se disa shtete si Texas i si dhe Mississippi po lëvizin më shpejt sa duhet për heqen e maskave dhe hapjen e plotë të restoranteve duke argumentuar se u takon njerëzve të marin masa për të mbrojtur, jo qeveris. Disa zyrtartë të shëndetit publik po ngrenë alarmin. Given how close we are... Duke pasur parasysh se sa pran fundit pandemis jemi, kush do që infektohet sot dhe vdes brënda 3 apo 4 javësh, do të akishtë e marë vaksinën pas një muaj. Kjo është arsyja përse është shumë e rëndësishme të vazhdoj masat pak më gjatë. Guvernatorët përvendosin objektiva para se të heqin urdrat që kërkojnë mbajtje në detyruar të maskave. Ohio do të heqin mbajtje në maskave kur shtetit registroj 50 raste për 100.000 banorë, tani ka 179 raste, tha guvernatori Mike DeWine. On... Me vaksinën po bëjmë përparime, kjo është arritje madhe, por në Ohio nuk mund të heqim dorë nga mbrojtja, kemi parë se maskat funksionojnë jesh zakonisht mirë. Well. Një tem debati janë shkolla të cilat por i hapen gradualisht me rreth 27% të nëzënsve në mbarë në vëndin që vazhdojnë mësimin ende vetëm virtualisht. Ka një shtytje të madhe në shumë qytete për të vaksinuar mësuesit dhe personelin për të mundësuar këthimin e nëzënsve në, në klasa. Në Cleveland të Ohio, sindikata e mësuesve votoj të vazhdoj mësimin në distancë, pavarësisht së njimit të guvernatorit për të hapur shkollat më një mars. Guvernatori Duajn thot se mbetet optimist. Back, uh, future, në fillim të këti viti, gjysma e fëmive në Ohio mësoni virtualisht. Sot, 95% e tyre janë në klasa. Uh, so of... Pra jemi të kënajqur me për parimin e bërë, tha guvernatori.